Deshta me çe dugaxhinin, çka në çfarë furrë për shembull ti fryn ujë? Çka thu për ujin, domethënë kur t'ia dhosh dikujt? Cila duv? Për publikun sonte me po çe dugaxhin. Për frymjet ujit që është aktuale. Po, për shembull gutës ta. Çka i këndon ti? Po, këndon suret kuranore. Cila një prej tyre? Për shembull që folet ti për sehir, për magji. Po. Knohet feleki. Po. Që është një qytetëri majtë, a i ka 5 vargje. Po. Kur në bërshetim më laut dhe i lutim... A mujna me përmenë sonte? Po, a ki dishka... Jo, po, vesh me përmenë për... Ose mundi mi përmenë vetëm me bismillah. Me bismillah, po. Me emër të laut, ba mirësit më shirusit, më shirëbërës. O laut a largo për atë keqe, o laut i shirëbë. Se o laut i shirus, vetëm o laut i shirën. A thurin a i përshamë në elhamdulillah ose dishka? Gjitha lutit jënë të mira. Shë kujtem të qëshim praktikon? Ato janë sira. Ato nuk kalzohë, nuk praktikohën. Ato janë private, personale, që unë të thashë se vetëm me Kur'an. Ato janë sira, dhe më thanë, me emët Allahut. Ato janë, vesh një sen, ju betohëm që nuk praktikoj me tyrbe ose me ujna me ato vetëm me ujnë zemzem që e konë përgatitë me lutjet që më ka dhënë Allahu Adioni me ato shkoj kom fakte, kom argumentën telefon që vetëm me Kur'an aty kom fakte, ku e kom telefonin këtu ta shpalli vetëm të i privatisht jo me kalzun media e njën vetë Kur'anin vetë Kur'anin e njën se që fërësurë e thamë për nuk du me thamë mes medjave ti e din Kur'anin se do këdo në i Fatiha, në i Shambull ta kalzaj telefonin e këngëtu fëshore e gjinën qysh i mës se kom ndigju prej disa mas të flas të ashkush ju e gjinën zdo të me peti ato a i të këptu mund është vetë eshe se qështë e largohë e gjinën prej njeri vetëm ju me e gjinë se nëse ti punon me e gjinë i të bëshirë edhe i malkun unë nuk punoj me e gjinë betohëm për Allah për gjithë njuve nuk punoj me e gjinë unë tash praktikoj me namaz e Kur'an që mujë me të argumentu se qështë shërohet njeri për e gjinët me një kotë shkurt me një lidzim të Kur'anit atë shumë që kam se, qëre, shiko është një formë modesti tjetër për botës i rokut se është ta shumë një fisho dhe këtu në Kosovë që shë e bojnë për nëse ti nuk e ki energjien besimin të Allah ti vesh mund është mjash qetsu pak e gjinën saj papi hinë atë ti shkruje Himalia që të adem po kom shumë metoda ti argumentoj se jam vetëm me Kur'an vetëm me Kur'an ti metëm vargjë publikut edhe për qëtë dy vegla nuk i shpegu shkurtimisht që e duka gjenë qëka është atë ato jenë një instrument që në gjuën tonë teqe është pjesë përbërse e teqës zile ose qëmpare që japë një tingull të mirë në rritëm kjo thirët kudum